Vajzës që e mbyti burri. Ishte një nga vajzat më të urta dhe më të sjellshme në familjen tonë. Të gjithë ndjem dhembje dhe u mërzitëm kur ajo u martua. Ajo ne viziton të shpesh, por edhe ne atë. Nuk tha kur një fjalë se burri i saj po e maltreton apo nuk sidhet mirë me të. U bë një muaj pasi ajo u martua. Dhe kaluan disa ditë që ajo nuk u lajmërua fare. Nuk i bën të telefoni as saj, as burrit dhe familjes së burrit. Ne u merakosëm. U bën disa ditë që nuk kishim kontakt me vajzën tonë. Vendosëm që të shkojmë të shohemi se çfarë u bë. Teksa shkonim rrugës, u ndala tek një market për t'i blerë vajzës time të dashur diçka. Përfundova punën dhe dola. Dhe ja në një shtyllë elektrike, po shoh një njoftim për vdekjen e një vajze së re. U afrova dhe e pash emrin e vajzës time. O Zot, a jam duke parë mirë apo jo? I tregova gruas, a nuk po shoh mirë apo çfarë u bë? Çfarë ka ndodhur, o burr? E jam më shpejt për të them. Gruaja me të parë emrin e vajzës tonë i ra të fekët. O Zot, çfarë po ndodh? E mora gruan dhe ika shpejt tek shtëpia vajzës ku ishte martuar. Pash njerëz që hynën dhe delin nga shtëpia tyre. Çfarë po ndodh, a thua? Zbritën nga makina dhe po them, ku është vajza ime me ton të lartë? Dorën dy policë dhe më than, të lutem, qëtësohu. Si të qëtësohu, more, kush ma vrau vajzën? Njëri nga policët më tha, i nderuar, personi me inicialet IPKL është arrestuar dhe qëndron në paraburgim, është akuzuar për vrasjen e vajzës tuaj. Oh, se ç'më vra kjo zemra ime. Po si more më vrau vajzën, dhëndri? Doli vjeri vajzës dhe më tha, eja o mik hynë brenda. Atë çfarë ka bërë djali im, mos e bëft askush. Miki im i dashur, djali im ka luajtur bigjoz dhe ka humbur, sepse askush nuk fiton e bigjoz. Gruaja, bija jote, u çudit sepse djali im e dhëndri jot nuk ka luajtur asnjëherë bigjoz. Por një ditë nga ditët doli me disa shok, të cilët i kanë mashtruar dhe kanë futur për të luajtur bigjoz. Djali ka humbur dhe u zhdash për një kohë shumë të shkurt t'i dërgoj me qindra mijëra euro. Dhe djali nga presioni ka ardhur në orët e vona në shtëpi për t'ja grabitur dukatin nusës. Dhe nusja, e cila ka pas arsye u çudit dhe nuk e ka lejuar. Djali nga nervoza dhe nga stresi e ka marrur vajzën tënde, e rejen time, dhe ka rraf e ka hudh nga dritarja në tokë. O Zot, ç'po fletu miku im? Po dhëndri ka qenë djali mirë, si është e mund? Kështu ndodhë ku të mashtrojnë shushria. Po pse nuk me të regua të mikë që të paktën të marja pjesë në varimin e bijes time? Nuk kishim fëtyrë të thrasim o mikë. Na ka marë fëtyrën djali jonë. Na e bën halal gjakun. Së dhimbin e kemi të njëjtë. Kujdes me kënd shoqërohesh dhe me kënd shkanë.